Përfundoi takimi i grupeve të punës për prokurorinë speciale publike. Palët u ndan të pakënaqura sepse nuk arritën marrëveshje. Ministra e Drejtësisë Renata Deskoska deklaroi se kërkesat e opozitës nuk janë konkrete në formë të amendamenteve dhe që sjellja e tyre është dekonstruktive. Si duket, amnistia e bashkëpartiakëve të tyre është më e rëndësishme se ardhmja e vendit. Ata duhet sot të kishin dorëzuar amendamente konkrete. Në vend të tyre kemi marrë materiale me dokumente ndërkombëtare. Të gjithë dokumentet ku bazohet VMRO-DPMNE-ja janë përfshirë. Qartë shihet se VMRO-DPMNE-ja nuk ka dëshirë të marrë pjesë në përpilimin e këtij teksti. Në atë moment kur VMRO-DPMNE-ja të ketë amendamente konkrete për përmirësimin e këtij teksti, menjëherë ditën tjetër do të caktoj takim për këtë gjë. Kjo është një sjellje tjetër destruktive e tyre. Nuk kemi caktuar afate. Ligji është në procedurë parlamentare dhe ne do të vazhdojmë me përpjekje dhe bisedimet me grupe tjera parlamentare për të siguruar 2/3 e votave, tha Renata Deskoska, ministre e drejtësisë. VMRO-DPMNE-ja gjithësisht kreu i kësaj partie Ristian Mickovski kontestonte ekipin e prokurorisë speciale publike, edhe vetë krye prokuroren Katice Janeva, ndërsa kryeministri Zoran Zaev i ka dalë në mbrojtje ekipit të drejtanishëm. Për Mickovskin, Janeva dhe prokurorët e tjerë janë të politizuar, ndërsa për Zaevin, ata janë njerëz që kanë sakrifikuar për të sjellë drejtësi dhe nuk mund të devalvohen me shkarkim. VMRO-DPMNE-ja kërkon që edhe krye prokurori i përgjithshëm shtetëror të zgjidhet me propozim të partisë më të madhe opozitare, por nga LSDM-ja. Kanë thënë që edhe me rekomandim të Bashkimit Evropian, por edhe në përputhje me rregullativën ligjore, krye prokurori ashtu si edhe numri 1 i prokurorisë speciale publike duhet të zgjidhen nga Këshilli Republikan i Prokurorëve. Partia më e madhe në pushtet dhe vetë kryeministri Zoran Zaev vlerësojnë se nuk janë liderët partijak ata që duhet të gjykojnë punën e prokurorëve.